ka pasur nga ka pasur priftrim ose edhe hoxh nga kleri që e kanë prenuar të regjimin, janë detyruar ta prenojnë. Apo nuk be, nuk besoj ato se kanë rezistuar më shumë nga gjithë të tjerë. Nuk besoj, ka edhe hoxh modele, do të thonë janë model Hafiz Alitar, është Ibrahim Dalliu që është i mall në kuptimin e vërtet fjalës. Është Hafiz Alikraja, janë të patunun. Është kanë Sabri Koçi në Vërburgje që ka mbajtur qendrim dinjitoz, do të thonë të pathyshëm. Se regjimi pagute çat dush i me të thuj ty, do të thonë thuj ti që ke kërit besimi jot tash i rrem. Do të thonë bani çat dëni, jo na besojmë Zotin. Edhe janë një model. I tillë ka kënë edhe ky i Rene Banushi, ky përshkopi i fundit para mbylljes kishave. Që ka vdekur në Burg, Visarion Giovanni, ky përshkop edhe ka vdekur edhe në Burg. Do të thonë ata nuk kanë pranuar kompromisin, ata do ta doshin e regjimi, më thon, me dalë për konferencën e për popull, më thon, kemi gënjy, kemi rrajt, hyrë që kërkojmë falje popullit, do t'i bashin se kanë pranuar. Nuk kam keni herë në si për këthys me një italian, në një fshat, je i humun, po i stër humun. Fshati kishte emnin Dushman, në zonët të Tuplancë. Edhe tje e kishtë... Nga Puka, në zonë e Pukës, apo në Duga Gjin? Duga Gjin, në Pulti. Në Pult, po. Pulti, thonë të plana, janë të zona, dhe më thonë... Në zonë e Duga Gjin. Në zonë e Duga Gjin. Aty janë Ben, Kish, Ar, Malagji, Kajval, janë disa fshatë. Edhe këj italiani më thotë shumë vite për parë, ishe i ri, 1994, ishe 31 vjeç, dhe edhe më thot apo më përcjell atje, edhe si përkthyes, që jo disha italishtën. Shkëm e të ishte hera pare që shkote. Edhe kur morë me vesht, kur shkum të një njeri që naftoj, e mori vesht gjithë shati edhe erdi një sa harri kur. Nikol Lulash Nika, 84 vjeç, kishte më 18 vjetë burg. Pse kishte bë burgun? Pse kishin ardhë për me shkatru kishën, e i kanë thënë këti hypti, se i burri mirë e ule atë pulazin. Vjerë kanë thënë kësi pa ullion, se alon këtë kore fëmive të mi, familjes të eme, bani që të dëni. I kanë vu prangat ndorë 25 vjetë, për kundështim projektit partijës, ati orientimet partijës. Kanë morri tjetër, i kanë thënë delti se ti e burë me mirë sa i. Vjerë kanë thënë që këtë dëni se me mirë sa i, kur a i ka rezistu pa pranajun, bani që të dëni me mu. Kishte 8 fëmijë kë. 7 kishte kjo Nikol, 8 kishte kjo tjetëri. Më në kapë në i tjetër. I thaj, kujtojnë ju, thë se jem maj dopë, se aj, bënë e mu që atë dëni. Kur arrestu në tërë vetë, më në e lanë, se u do të më arrestu në gjithë katume. Ishte, do hanë kapë për këty në herojve që ti nuk i njef këta njërës ti, po kapë për këty në herojve sa dush. Ka, janë herojve.